gati për mbrëmjen magjike festive të 1 januarit në KTV. Një kafe me labin festive nga ora 20. Nuk di çka ka më ndodhur sonte. Për ju, grupi Kristal, Ymer Bajrami, Linda Hakaj, Teuta Selimi, Sofia. Ka pishte për kërë që mja padusën e ka qita albinin e që nga. Pakuja, ka diqka. Më tonë që dënimi hapë, dhe. Dërat pas kje dhe ti. Pishta se katër se s'kërë dërat pasëm ka. Edhe e dërat për hunë shumë ka dollë dhja vë spital këm nejkë. Ka këty, të këty u njërë. Një lije që profesional, po pikëtën edhe se dhe ja. Përëma, të themi pas të djathi, që në zinë e djathi i merë? Djathi, që në zinë? Po që të të kush i merë i zinë, këmëtare kë zinë. Za djathë të ka tënë. Përjetoni vitin e ri me shumë dashni nga KTV dhe një kafe me labin. Përshëndetje shikues të Koha Visionit, mi se takohemi edhe sonte në këtë natë të rëndësishme edhe të veçantë. Unë kam knasin e veçantë që zakonisht festat dihet, kremtohëm bashkë me një kafe me labin edhe sonte gjithë besimit. Krishterë, urime, krishlindjet, dhe është zotit që të ketë paqë, solidaritet, mirësi, gjithat mirat në familjet e juaja. Sidomos, dhe më tonë, ne kur jemi në teknika familjave, në kur në abinë festat, kryesisht festojmë bashkareshtë. Unë kam fatin sonte, sepse bashkë me Guzonin, Guzon, faleminderit edhe ty, që edhe sonte, një sheqer. Një sheqer, më fajtë. Një lukë. Të sheqer i e vetë, më? Ta sheqer. Urime festa. Urime. Përshëndetje gjithë shikuesve, në fakt, realisht edhe ku ka më mirë se më thonë Zoti qoftë me ju. Ajo është mbi gjitha. Primare, Zoti qoftë me ju është një knatësi e madhe dhe veçantë për shkak se unë sonte, një koqirë kësaj nate, e kam Azem Lukën bashkë me orkesën. Azem, faleminderit shumë për respektin, gjithë shka që jemi sonte bashkarisht bashkë me orkesën tënde. Knatësi është me qenë bashkë. E lashtë ma tepër me qenë festë. Faleminderit për ftesën. Si të mësë për këtë fesë nga kënë iftu, urime gjithë besimtarve të fesë krishtere, urime për shumët. Sa e bukur është kur orkestra kompletohet edhe ma tonë kufinit, dhe më tonë orkestrën e ki Kosovë dhe Shqipëri, nuk ka gjomat bukur kur jemi bashkë dhe festojmë bashkë. Azem, unë e di që nata është e gjatë sonte, por unë sonte kam një respekt shumë dveçanë për shkak se të kam ty, ashtë ma te për që do t'jemi me muzikë, po këto momente unë kafen pose po pavinin që ma jep arome në studio në emisionit një kafe me labin, unë e falenderoj e cila është pjesë e i mja e pandashme, po a ka gjoma knatësi të madhe sonte që mi pas ofër vetës, mi pas këtu bashkarisht edhe me ty, edhe me festu bashk me disa miqë tanë për zemërt. Po e shohë dhe me tonë që gjatë tërë natës sonte, Frances Frokaj, do të nga bënë fotografi, faleminderit Frances, për punën e palëllshme të cilin e ki, pak më vonë do të ulemi dhe do të flasim nga bashkarisht qysh e festën edhe qysh e kremëtën pikrisht krishlindjet, edhe pastaj edhe do të flasim dhe shta edhe për punën tënde. Po, e bukura e gjithë kësaj është për shkak se unë e kam një truez, që tani këto moment e veç krani e zbulon, dhe me thonë edhe truezën, regjia, faleminderit shumë se është knatësi e madhe, ja po isho, dhe me thonë që e kam Don Marian Topalin, faleminderit shumë Don Marian që je pjesë sonte e imja pjesë emisionit një kafe me labin, knatësi që sërë sonte dhe të festojmë bashkaresht. Faleminderit për ftesën, knatësia është edhe imja. Elizabeta Gojani, faleminderit shumë, mi kesh shumë e mirë e imja, kërëm knatësi që të kam. Faleminderit shumë, faleminderit për ftesën. Malësori, si zakonisht që jemi bashkë, zakonisht në përfesta, e bukur është kje sonte. Knatësia e madhe me kërë mësafirë ju të tjedin. Faleminderit. Gjonuka, faleminderit edhe ty, sepse sëtë prej diasporës kjo arë e nga zvishë për emisionin një kafe më labin. Unë pjëtëm gëzuar, fillimisht, hajde që po e pojmë një gëzuar, gëzuar juve këtu edhe gëzuar gjithë shikuesve ku do që janë gëzuar, bashkaresh kështu. Gëzuar për shumë mote festën, aja jepim kongës. Jepim kongës, faleminderit shumë Azem, faleminderit orkesës, jepim kongës, unë bunë rahat, bashkë me miqë, e shiojmë edhe muzikën, ta ndë Azem, po
mbi gjitha kena mi mundu sonte edhe edhe Malsorin edhe Gjoni këtë pak. Bashk, bashk. Faleminderit. Se ka qure na trupit tëm, asat pas ka një hije. Ka qure na trupit tëm, asat pas ka një hije. Vish fustan, fustan të bar, fustan u sërije. Vish fustan, fustan të bar, fustan u sërije. Tregoj babes, një vajz ka pa, do t'i tregoj nënës, dashni ka ma. Kur të shahin use, bajnë mashalla, si një kesh, kur mos me pa. Do t'i tregoj babes, një vajz ka pa, do t'i tregoj nënës, dashni ka ma. Kur të shahin use, bajnë mashalla, si një kesh, kur mos me pa. Shkoj, shkoj! Ka qore la trupin të, asat pas ka një hije, ka qure la trupit tëm, asat pas ka një hije. Vish fustan, fustan të bar, fustan u sërije. Vish fustan, fustan të bar, fustan u sërije. Ka qure la trupin tëm, asat pas ka një hije. Ka qure la trupin tëm, asat pas ka një hije. Vish fustan, fustan të bar, fustan u sërije. Vish fustan, fustan të bar, fustan u sërije. Azem, faleminderit për atmosferën, faleminderit gjithçka, ty edhe orkestrës mrekullueshme. Unë thash se sa e bukur është nata këtu, edhe ashtë ma te për ku do t'jemi bashkarisht. Po du mi anis, qësh mi anis? Si mi anis, se si anis një me festu kështu, për më të regu. Lanisëm me flok kaqurella. Konga këtë pikrish për ty, për këtë kemi një për astret sonte. Faleminderit, Elizabeth, shumë faleminderit. Po du mi anis, si anisni me festu Krishtlindjet, për gjithësi? Elab, edhe njerë fillimisht, vërtet, faleminderit për ftesën. Është bukur me qenë dhe privilegjë emisionin tënë, sepse u thuaj se një pjesë e madhe e qytetarve edhe gjenerata ime, edhe më të ri, edhe më të rritur, jemi rritur duke për cilë emisionet të tua, kështu që është privilegjë. Jo, nuk e them ashtu. E aq më shumë ndërë dhe privilegjë me qenë së bashku me Malsorin, Gjonin edhe Elizabetin këtu. Atëherë sa i përket festës së Krishtlindjes, para prakisht, kisha i ka të para pa me 4 javë, se quen 4 javë të kohë së ardhjes, apo të adventit, kohë në të cilën është qëlimi i kësaj kohë është natyrisht për të lutur, për të përgatitur sa më mirë shpirtërisht. Po flas fillimisht për dimensionin shpirtëror, që karakterizohet me një lutje personale, një angazhim më të madh, pastaj edhe një kujdes bamirësie ndaj njerëzve të varfër dhe nevojtar, e karakterizohet për ata që nuk e dinë edhe me meshët e agimit apo rorate që kremtohen të martëve dhe të premteve në orën 6 në mëngjes në katedrale, pasi që unë shërbej në katedrale, si zëvendës familitar aty, dhe ne në katedrale kemi organizuar dhe pakun e bamirësis që quhet, që gjatë gjithë këtyre 4 javëve, besimtarët, por edhe njerëzit vullnet mirë, kanë sjellur pako me ushqime apo veshmbathje që dedikohen për njerëzit nevojtarë, që ne si famulli e dim apo e përcaktojmë e kretë këtë bëmirësi për një familje që është vërtet në nevoj të për të veçanë, dhe atje sot apo nesër do të dorëzojmë kretë këtë që është mbledhë për atë familje apo për ato familje.
kuptohet, do tjetë edhe ndihma dhe kontributu ju në si kish për ta gëzuar dhe për t'i dhënë një ngrohtësi më të madhe e atyre që ka nevojë. Pastaj festa Krishtlindjes para pa, edhe është e para parë që gjithmonë të ketë këtë kujdesin dhe vigjilencën e ardhjes së Jezusit në botë, edhe pse ka ardhur një herë, por përgatitjes në zemrat tona, sepse në fakt sot e dim që ka shumë vështirësi, pengesa, shumë çka tjetër që njeriu nuk e lejon të jetë i lumtur. E në fakt kisha ka këtë fortë, këtë fuqi që nëpërmjet lutjes dhe meshes dhe aktiviteteve të ndryshme, në vend që të ketë frikë njeriu nga errësira, sot ka frikë nga frika e nga drita, sepse drita e prek atë brendësinë e njerëzit për t'ia larguar gjithë ato pengesa që mund të jenë në jetën e tyre. Përmendë sa bukur tha që zakonisht mbledhen donacionet edhe pakot e pamirësisë edhe dhurohen domethënë për familjet me nevojë. Pse bre jemi ne vesh kur kemi festa duhet kryesisht mu mbledh mu solidarizu bashk. Unë e di që jemi si popull shumë human, jemi si popull që dim domethënë me ndihmu, po në raste të veçanta domethënë kryesisht tek festat ne lezemi më shumë. Unë e kisha me shtu diçka në realitet, si kish, si bashkësi, po besoj edhe bashkësit e tjera, nuk është që fokuson vetë në momentin e festave, ndima është e vazhdushme, por pak sa më veçant momentin e festave, sepse të mos ndjen të anashkaluar apo të lëna anash edhe ato që ka nevoj. Zakonisht, domethënë në familje, është ajo gjithë shkapi që përgatitet para prakisht, për shkak që ne sonte jemi data 25, vish 24, shi, në fakt 23, 24, shi, ka qenë ajo mesha, ka qenë gjithë shka e bukur e realizume. Kështu që, si festohet, Elizabeth, pikrish në familjen të ande? Në familjen time, festat fillojnë që në fund të nëntorit, temi në fillim në fillim të dhjetorit të fillon koha e ardhjes, me kohën e ardhjes me ndezjen e katër qirinjëve prej më të djeles parë të kohës e ardhjes, në familje të krishtera katolike fillon do të tëtë një atmosferë festive. Duke fillu me ndezjen e qiriu që bët ditën e djelë pas meshës, pas taj vazhdojmë me dekorime, me zbukurim të bredhit, edhe fillojmë do të tëtë mendojmë për menyt, për ditët cila do t'i festojmë, me miqë tonë, bëjmë, du më thonë, programime, festa, gati gjdo ditë, deri në natën në vigjiljen e Krishtlindjes. Pastaj, kështu vazhdojmë, deri me datën 6, kur është edhe, mund të spjegoj edhe më mirë dhe Don Mariani, kur është nata, do të dita e ujë të bekuar. Do të tëtë, neve fillojmë festa që nga fillimi i dhjetorit, deri në me datën 6 janar. Në familjet tona fillojmë përgatitjet tradicionalet, cilat falënderit Zotit që nuk i kemi humbur, dhe pse gjeneratet të reja mendohet që po bëjnë gjërat më ndryshe mirë, po tradicionale nuk e harrojnë asnjëherë. Duke ju falënderu nanave tona, neve çdo herë i pyesim ato nëse ndoshta ndërkohë kemi harruar diçka, fillojmë përgatitjet edhe duke filluar darka kryesore, do të darka e natës 23, vigjilja e Krishtlindjes, pastaj shkojmë në mesh, ditën tjetër, me miq, me të gjithë, domethënë me miq, me kushërim, me të gjithë. Unë ka rarë rasti, domethënë edhe kom pas fatin shumë, se këtë familja Gjinaj që është, sidomos, në komunën e Gjakovës, edhe zakonisht më kam ftu, unë kam qenë, shpeshherë kom qenë pjesë të rrezës të në vetë, shpeshherë kom qenë pjesë e familjes të në vetë, përshkak se është një knatësi, është një natë e veçantë që bojë. Shumë është natë e veçantë, do të tëtë në Prishtinë, katedrale shijet, atmosfera, ceremonia, cila kryot, mirë po duhet teksuar sepse në fshatrat tona festohet shumë bukur. Ekstrem. Sidomos që dekorohen kishat, ajo është e veçantë. Dekorohen shumë bukur, festohen shumë bukur. Unë, kur takojmë me miqët e mi, me shokët e mi, më tregojnë gjithmonë, gjithdo vit pas natës Krishtlindjeve, gjithmonë kemi pi dejnë saba. Dhe të që është, se pihet, është shumë. Shemë dëgjohë, për ju dhe në fundit jo më martu edhe s'po këzër me dalë shumë, se me 24-shin, kur para 5-6 me të sabojit. Ka qenë gjithmonë traditë që dhe në Prishtinë, ka nërë për gjitha qytetë në Prishtinë për me festu natën e Krishtinjeve. Prishtina ka qenë, data 24 ka qenë gjithmonë, edhe këtë vetë dhe më tonë e shtunde i kara, kështu që... Do e festojmë, mas meshës orës 12, do dalim dhe ta festojmë, me gjithë se Prishtina është shumë, është dekoru shumë
bukur, janë shtëpizat afër katedrales, kështu që nga mesha do dalim gjithë të festojmë. Po du, para se e tham, dhe më tërën, me spjegu edhe atë ujin, ujin e Bekum, po malësar, qësh është festa tek ju? Edhe sa e bukur është ke, o jonë krishtlinjet e para që ty të ka gëzu Zoti me dy e vlad, edhe a ka gjo matë bukur, kur faktikisht shtështohet shtëpia, a vlaq ma shumë, në festën matë bukurën i ke ofrë vetës tashmë ata. Po, faleminderit shumë, knaci që jam mysafiri yti edhe knaci që jam mysafiri. Bashkë në emision me Elizabetën, Don Marianin dhe Gjonin. Po kështu, në që po bëjnë 21 vjetë që jam Prishtinë, edhe si që përmendet ma erët, Prishtina i feston të tonë, edhe unë i festoj të tonë kështu. Mas pari isha bashkë me cimeret e mi, po me gjitha ta kur ishin këto festa, ne me gjitha ta i shënonim pak si student, ashtu me qka kishim, me te kishim, me noj Coca-Cola, me noj sen, por po, nëse në ndote edhe ndoni lekën gjep dilnim edhe pinim në i gotë dhe të në këtë gjono, por e di për para se kom dalë në Prishtinë, të familja e me ngushtë, të prindrit e mi, naturisht i festonim, unë besa zotit paka shumë jam, pak nuk jam aq i prirun me folë për ato sa për shamull Don Marjani që i din të në file për pe, po me gjitha ta po i kemi festuo festa familare, festa cilat i bashkojnë krejtës bashkut edhe sot i festojnë në Prishtinë. Këtu në Prishtinë në festojmë tonë, a është Krishtlindje, a është Bajram, a janë gjithave, me të vërtet në bashkohemi me shosni. Gjdo fest, do më tonë, e festojmë bashkarim. Bile i kam shokët i labi që, pa marë parasysh qëfarë konfesionit është kushë, dhe ku po i festojnë a kërshëndelat, po shkojnë atë ti, apo tjetëri që absolutisht nuk i takon dështë një fest, caktua me fest katolike, ose kundër ta. Të unë festojt edhe Bajrami edhe Krishtlindja me rëndësi të për mua edhe në përgjësi është ajo dashnia mes njerëzve, po mbi gjitha mbi shqiptarve, se në shqiptarët jemi një. Kretë i kemi bashkë, genetikën, gjakun, gjuhën, po edhe besimin të Zoti. Po, ajo mbi gjitha parim kryesorë është. Jusili guzoni kafet, lirisht mundin i mi pitë, përshkak se Don Marjan të regoj edhe Elizabeth se zakonisht këta këndoj natën. Edhe natën jë mësu dhe me tonë për posë edhe që pinë, do shta edhe pe posë venë, në gjithë shkafin këta jë mësu me pi ekspreso. Kështu në përdasë ma në amajtë. Kështu në me ekspreso. Me bo mësë me pasë dasë ma mësë vetë. Për ndryshë malësorën e kena dhe me këtë familje se potuese në gjitha dasë më të familjarëve ka qenë i praneshëm. Dhe me shumë gëzimë me kena eftu dhe ka pasë momente shumë të mira që dedikon të dhe kongë për pranin ti me aty, se unë ka marë pjesë një orë, dy orë në për dasmat e familjarëve, pasaj më rëdhasht më këty përshka këtë angazhimeve, por këtë nëjtësi e ma dhe gjithmonë kërë malësori ka qenë. Mun ka rashëm me malësorin, me qenë. Unë jam këni ftuë, kur i ka marë, i ka pranua meshtë Don Marjani me këndua, po Don Marjani, po fatë kjetësisht jam këni në zonën. Edhe më ka me të marak se a kisha bo kështu atmosferë, ta mën me gjonë është qipë si duhet. E bukur është, e bukur është, e bukur është, po kako, akoma, malësër nuk e kellë qu pronin, se kellë qu pronin, akoma, kështu që vjen koha prapë, dhe me thonë, sepse duhet një emision ndështëta për mu po mrenda për mrenda, dhe me thonë, në katedrales, edhe është ma te për me vizitu atë pjesën e kulturës, aje pjesë e kulturës, salat e gjitha cilat janë, kështu që do një emision ekstra, dhe të realizojmë në tardë me më vazhdimësi. Gjon, qësh është të kjo në Zvizër? Ako dalim e një në këtë sërë? Ma mirë se. Në vërtet, festat e fundvitit, festat e Krishtlindjes, festohet, si e thamë gjithë, si e thamë Don Marjani dhe Elizabeta dhe kolegi Mansuri, me rrethën familjarët më ushtë, dhe presën me gëzim shumë të madhë. Ne si grupisarë edhe ma, për malë që me sevim këtu në Kosovë dhe festojmë bashku, kuptohet, me rrethën e mushtë, i kima ato traditat se hymbuzme, janë disa sene se... E bukur është se ju vini këtu, 90% dhe me thonë e bashkadhëtarve e ju vinë Kosovë me festu. Fakt, që ashtu është, 90% vinë këtu dhe festujmë gjithë me familje tona, edhe është një përgjësi shumë e madhe, që me të vërtit, tash të festujmë bashku edhe gjithë, edhe për parë luftë të këmë festujmë mënu, sa ma shumë me orë këtu dhe veç të festujmë së bashku. Ashtë një fest e madhe, një fest plot në grotësi, plot dashni, për gjithë shqiptarët, edhe për një grupë të qarët, që nga përmëllohme shumë për marë këto, edhe veçanti, unë e mojme të qyshtë i vogël, kur vishin o gjallartë dhe bo, këto kur vishin nga prejtësim e gzimë.
Me autobus, me autobus, me avion, atëherë se tani është pjesa dolorota që na bëshin në scenë. Na kishim syrin të dhërota. Të dhërota, gjatë. Kjo është shumë interesante, domethënë që e bukur, mua më ka rarë rasti, domethënë me miqtë e mi, domethënë aq më tepër, domethënë ata të cilët jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sa e bukur është sepse kur vike prej punës, kur vike tini, edhe i mushën me zorë, unë hatin, kërejt, ndërtesa më ka një parë. Dhe thonë, sa e bukur kjo, dhe më thonë që ju është festa e dhuratave. është festa dhuratave. Dhe thotë, se cili prej nesh pranon dhe jep dhurata për Krishtlindje. Dhe thonë, është dita, ditën e pas meshës, gjithmonë për nisim pas meshës orës 12 natës këshëndelave, të nesëm në mëngjes, kur zgjohen fëmijët, zgjohen tjerët edhe urojmë se cilit Krishtlindjen, atëherë hapen edhe dhuratat. Po, shtë bredhi janë dhuratat për të gjithë. Edhe kështu kur vinë, do të thotë edhe musafirët, sjellin dhurata. Edhe besimtar. Edhe besimtar si edhe dhurata. Po, unë e ditë, dhe më tonë, në kam meqë, dhe më tonë edhe të komunitetit musliman, që e fakt ju apin dhurata. Po, jemi një mo. Jemi një, ljabu e dirë shumë mirë se si jemi të lidhën, si do mos shoqënia jonë në pej, si festojmë edhe si kalojmë, se neve bashkjetojmë, do të fejtë tona bashkjetojmë. Bashkjetojmë, ne kam edhe nësëm lejohet. Pa tjetër. Me qënës jam po thuaj se 4 vite në Prishtinë me shërbim, e vërtet kam kriju jemi miq, jo kam miq, po jemi miq, me shumë qytetarë të cilët punojnë dhe veprojnë në fusha të ndryshme këtu në Prishtinë. Vërtet shkëmbejmë gjithmonë mesazhe, urime ose thirrje në telefon, por janë vërtet shumë të kujdesshëm edhe sa i përket aspektit dhuratave, edhe befasohen për mirë gjithmonë. Do shtë unë jam ma pak i kujdes shumë këtë aspekt për shka këta angazhimeve, po vërtet unë pranoj dhurata po prej një qvete. Me marë, ka që. Me marë me. Edhe jam shumë mirë njës. Gjoni ka Gjakova ato në këta me marë kanë që, po me jemë si evi. Dhurata të pranojmë nësë. Gjim të shpirë, gjim që. Je shaka, pak se është pa mundshme. Mësë mu prek një batut kër shumë e vongën, po jo. është pa mundshme të nëzot, sepse gjithë ku jo apirë, falimderit. Më falë, se të ndërprejva fjale. Don Marjani, si vjetë ka dhënë shumë dhurata, ditën e Shënkollit, kishë përndohë dhurata me të madhe, adishtë. Në kështë që karakterizohet për që i ditikohet që si shenti që ndërmjetëson për fëmijet, edhe tek ne është një tradit shumë e bukur, që fillimisht kremtohet mesha, pas taj organizohet i labi edin që është sala poshtë shumë e madhe, kemi organizu një program të vogël prej fëmijëve, me muzikë, recitime e kështu, dhe pas taj kanë marrë dhurata. Gjithë shka që kanë betë të kujtjesë në fëmijëve është gjithmonë pranimi dhuratës, se sa gjithë gjë tjetër. Më gjithë ato ideja është mu kujdesë edhe për ata, edhe me të regu dashuri dhe afërsin dhe tyre, kisha e banë vazhdimisht këtë gjo, jo vetëm për Shëngoll, por edhe në vazhdimësi, po momentet të caktume. Për këtë arsye është karakteristikë dhe veçantë që momentet të cilat fëmijë, të rritur dhe pleqt, apo se cila mosh i ka dhe i dedikohen për ta. E bukur është sepse si tek ju edhe tek ne. Po e marë shambull, edhe ne mi zëspresim dhe me më thonë me marë atë qesën edhe me dalë për Bajram, me marë parë edhe për burë. Jam dalë edhe unë shpeshe. E bukura është kjo dhe me thonë që një. Po, i kur jemi të këdhuratat, e përmendë dhuratat, a ka ndaj në dhurat për shambull që e mbani si sot me nostalgji për asaj kohë, ndoshta kur keni qenë ma të vegje që kujtoni, kjo ka qenë dhurata ma e bukura e mja. Atëherë, kur kam qenë fëmi i vogël, unë e kam qenë edhe vazhdoj me qenë fakt, i pasionum pas futbolit, kam luaj shumë futbol, edhe më pëlqen akoma dhe sot, që shumica njerëzve që më njohin edhe me që të mi e din, e vazhdoj edhe sot, më thojnë alum prifti futbol. Me që thate, prej dhurata ma dveçanta ka qenë gjithmoni top futbol, ose pajisjet sportive për me luaj, sepse gjithmoni ideja ka qenë për më të regu pak ma shumë, ma mirë me shokë. Me gjitha të, ajo që unë dëshiroj me bashkënda është një karakteristikë dhe një dhurat që Zotin ma ka japë kujdesi dhe bujaria ndaj të tjerve. Kur kanë fillu me qenë këto fushat e futbolit me tepi artificial, kur kanë pas të hola, jam mundu që me siguru edhe për shokët e mi që s'kanë pas. Njërë që me mujtë më konë ata pjesë e grupit për me lujtë zbashkut. Jo veç me disa që i kanë pas mundësi, po edhe me atat të tjeret. Bravo.
nuk e kujtoj ndonjë dhuratë specifike, mirë po e di se gjithmonë prindrit e mi kanë bë dhuratë nga vogjëlia e deri tash, nuk vitet e fundit, po i bajun pak më shumë atyre. Mirë po ndër më të ndryshme do të thotë dhuratat bëhen bazë të gjatë vitit, nëse fëmiu im për shembull kërkon diçka, edhe unë e di dëshirën e tij, edhe shikoj që për natën e krishtlindjeve të ja plotësoj atë dëshirë. Do të thotë nëse ka në dëshirë specifike se gjatë gjithë vitit nuk ja plotësoj, atëherë e lë që të jetë atë natë gëzim për të. Do të thotë një dhuratë më specifike. Do të thotë vitit me kërkuç ata ti i thosh ja bën bajaçe, thonë. Deri natë. Ashtu është më interesant se kur bëhet hobi a dhuratës, edhe nuk e mendon fare, ajo edhe një herë më shumë gëzohet. Malcan? Po janë do dhurata që më kanë mecën kujtës të mirë prej feministri, në fakt kanë bëhe dhe në ndrime disi njëtën teme, mua më kujtojt një qifteli kur më ka falë gjyshi, kur jam kënë shumë i vogël. Edhe më duket se hapat e para të natë instrumenti kam fillua aty, sot i bie ka pak, por nuk jam shumë i mirë, jam i mirë bol, edhe më kujtojt shumë ashtu si kur në mjegu la që i vogël, jam kënë kur e kam marë dhuratë. Po e kam edhe një dhuratë veçanë që kam pas fituo në kishën në Konik, që është pjesa në Podgorica atje, që na qonë të nëna gjithmonë mësim besimit asokoj, se në fakt aty në Podgorica që e milin të rritë në, edhe nëna kishte qef me na qua aty, sepse aty u takojshin kresh shqiptarët kryesishtë, dhe edhe sot e kom atë libri, është nga do Lush Gjergji, nëna jonë Terezë. Hala e kom bile kom marrë me veti në Prishtinë e maj aty në atë mini bibliotekën time që e kom. Ato e pata fituën fakt si kur shpërblim se ko gjajo më këni mirë, kështu në pësim besimi asë kohen për të goritës. Kom harrua, e kom dërdurata shumë bukura. Bravo. Sigurisht do të Marjani e din atë liber, do në Lushi ka pas shkru për në Terezen, janë bukura kështu dhe gjona që më kanë met dhurata të bukura. Perfekt. Gjone? Më thonë drejtën, dhurata këmë morë, gjithë thamos, asun në kam e dhurata kështu specifike se thamë kë, e kam posë për zemër, po tashti, mos jam prind vetë, tash më nëmëni për fëmi, mas shumë e bo dhe rota. Më nëmë asë qash ma shumë, asë që ma mirë, aty në si ju pëlqenë. Kështu që, ishola gjithë bu në dhëroj, me japëm dashni për një e tjetërin, edhe për fëmin, për pasashtë të tonë, edhe kja fjesë, ashtë fjesë dhe rota, dhe kështu që. Ne shqiptarët e kemi marë një dhurat madhe, e kemi marë një dhurat madhe për malësorit. Shë që Malcar, ama qatë mikrofon, dhurata ka qenë këthe huni, përshka këse kanga jote, ka qenë edhe një revolucion atë ko, që mi ndalu edhe shqiptartë edhe një mesaj për më këthy, me ardhë, me vendlinje edhe me jakë kontributin e të ne. Mund vjenë mirë, edhe unë jam shumë i lumëtur, sidomos për mërgatën tonë, diasporën e dashur të cilët fakt, unë i kam shikus të regull, të i kam të shumë, falimderit që kanë ardhë vendlinje në tyre, në tokën në tyre, kanë investu edhe vazhdojnë akoma për më ardhë e për me investu. Kjo gjë e më e bukur. Masar, këthe huni. Falimderit, unë do të apërcijë, me këta djemë do të performoj me knatësi të madhe. Po. Falimderit, shumë. Falimderit. Shtigjeve të fëmirisë, për sëri unë sot po këthehem nuk të koj njëri zemra më vet. Sa pak lule në livade nuk të kojt bukrën sorkade, po që pëndodh me ty, që pëndodh malësi e madhe. Këthehu një thret tuzi graje e ullqin, e mos me lini. Këthehu një letë dhe gjojt këtë një qifte lisë. Këthehu një vite malesisë. Thank you.
Në prag të derës presim nana, i presim djem që do të vinë të marim nuse, bëjndarëse me tupana. Valë të deti të trazuan, se nuk ka më peshkatara të shkuan, a e haruan këtë dhe shqiptar. Kthekuni, drehtuzi, graja e ulqini, kthehuni, e mos me lini. Kthekuni, e dëgjojt, kongë qifte lisa, kthehuni, vite malesise, kthehuni. Malçal, faleminderit. Merë mikrofonin me veti, se na duhet pasaj edhe Gjoni. Ja, këta djemi përshëndes nga zemra, fenomenal. Orkestra a zemit, faleminderit shumë. Janë të mrekullueshëm. Këta sta jap kur ma, Gjoni. Ja, i sigur. Faleminderit. Gjoni, të sta jap sigur, po. Na duhet. Okej, po du pak mundal, sepse për pos festës, një fest tjetër, është sepse ka orë sheshe deri tek e katedralja. Po, është vërtet, ashtu si që keni pa, dhe besoj që pjesa më madhe qytetarve, jo vetëm Prishtinës, po edhe prej vendeve qyteteve tjera të Kosovës, janë ofru dhe është një karakteristikë këtë vit, që i ka dhënë tamam një ngjyrë evropiane afër katedrales dhe krejt qytetit Prishtinës. Në fakt, ne i kina parapri për arsye të organizimit, me dy shtëpiza pranë katedrales në plato, në të cilat kemi shërbyer vend të vluar, qullat të nze dhe qaj, ndërsa shtëpiza tjetër ka pas të rahlet dhe ushqime tjera, qullada, që një qift cilët i falenderoj edhe këtu në emision Arbeni Medianen me gruan e ti nga Zvicra, kanë ardhë dhe i kanë sjell gjitha, dhe kena rënë dakord që edhe ato përfitime nga që i kanë hyrë, shkojnë pikërisht për bamirësi. Në fakt, pjesa tjetër e shtëpizave që ka vendosë komuna, me të vërtet kanë kriju një atmosferë jashtëzakonisht të mirë dhe të mrekullueshme. Nëse më lejon vetëm një detaj, për arsye të kampionatit botëror, që ishte para sa ditëve dhe gjatë muaj dhjetor në fakt, kemi lëshu në projektor gjitha lojna që janë transmitu dhe të rinë, po gjithë qytetarë shpesher janë mbledhur aty, veçoj natën finale që ishte mes Argentinës dhe Francës, po thuaj se në, mos ta egzageroj, po ndoshtar edhe 2000 vetë kanë qenë plato aty të zbashku me ne, duke shikundeshen, me shumë emocione, dhe për një moment, gjitha shtëpizat kanë betur të boshatisu në amprej njerëzve, sepse kanë kalu në plato. Mes dy pjese, prap kanë kalu në pjesën e shtëpizave, dhe në fund kena festus bashkut. Vërtet, i kanë dhënë një ngjyrë shumë të mirë, edhe qytetarët janë të kënaqur, ani pse pak ka kriju një kaos në trafik, po mësohemi, për me bërë revolucion, duhet pak vështirësi për me të i kalu atë. Jeni para kundër? Në shoferët kundër. Ka i bukur është, a i shesh, s'ka diskutim, po pak shoferët në ka këput, a i shesh. Po nda është, në regull, është i bukur, knatësi është. Si do mos për festat e fundit. Dëgjova që vëndërë të dete me rreti me flamur. E komente e që hymna të koha pikneti, e që komente kish pa fund, njëri prej komenteve nuk më i pa e përmen, për shikuj se ta, këqër kretar ta bën edhe katën e dytë shesh. Realisht edhe shprej shumë konsiderat respekt për kryetarin, se duke që ka një vizion për atë panvarsirë se ne gjithë shka që ka ka risi në duke të keq. Edhe për këtë arsye do të me pas durim si popull përveç gjanave të mira që kena. Kena nevoj me pas durim ma shumë, sepse kush duron fiton. Për këtë arsye do të... Stimulon pak edhe me dalë ma shumë me eckom, ma mirë se sa me makinë, normalisht se Prishtina e në vërbatë. Për me duru, jemi një popull i durushëm që kemi duru që tashe një që një shala mirë mbahet.
Minë bahat, përgjësi, dhe më tonë, sepse o kriju një pjesë e bukur, o kriju ajo pjesë e bukur, dhe më tonë, komplet e sheshtet, po ishala, dhe më tonë, bahat mirë, edhe është në favor, dhe më tonë, gjdo qytetari, përshka këse ka nevoj Kosova, ka nevoj, dhe më tonë, me pas sheshe sa më të mëdhaja, përshka këse i kanë shumica e vendeve evropiane, edhe ne jemi vende evropiane, po akoma i lirë për me dalë për me... Nëse më lejon edhe një ndërhyrje, pa tjetër. Se po ndërhyrje shumë do është ta po, jo, me qësë është një atmosferë e përbashkët. Interesant se edhe turista, ndërkombëtarë që vinë, ndalën aty pranë shtëpizave, por edhe kur hynë në katedrale mahniten, duke u befasu me një realitet të tilë, sepse me qenë se vinë prej vendeve të ndryshme të Evropës dhe botës, ndoshta na shohin si një vend shumë të vogël, të pazhvilluar, ndoshta edhe nuk na njohin, por kur shohin diçka të tillë, atëherë fillojnë dhe binden se edhe ne kemi ecë përpara dhe jemi zhvilluar, nuk kemi mbetur aty sikur na paraqesin mediat apo si mendohet në vendet e larta. Okej, okay, Gjoni, do ta ndrojmë pak atmosferën. Çka po na këndon? Çka po na këndon? Ndrona pak atmosferën. Ta kemi pak atmosferë festive për shkak se do të vim drejt fundit, pastaj edhe është pjesa e fundit që unë më intereson pak a shumë me ditë për Sicilit për juve, sepse po ndrojmë generatat, po ndrojt e përmendet dhe më tonë, tradita nuk kumbë gjithë shkapi, po sa ka ndryshu dhe më tonë gjithë shkapi të knesot, sa jemi si popull dhe më tonë i dashun, apo vishë kur dhvim festat, a duhet me pas respektin, a duhet me pas dashtin, a duhet me pas kujdesin, dhe më tonë edhe 365 ditë dhe vitit, a jo vetëm kur kemi një dit apo një javë fest. Kështu që, Gjoni, hajde, nisja, që ka për janis? Meni kong festive, kong ritmike, të festuaj pa. Qëtu? Super, super. Okej, shkoj. Orkestra e mi gati, faleminderit shumë, faleminderit për atmosferën, faleminderit për gjithçka zem, faleminderit për këta djemë që i kitë mrekullueshëm i ki, faleminderit. Thank you.
vërshnia, flaknet kalën shpia. Qyshe dulë qoqnia, flaknet kalën shpia. Këndojnë pa janë da, vazoj me sevda. Këndojnë pa janë da, vazoj me sevda. Mosri bilbil, afro bashteri. Non bilbili, bichati. Lak mosri brelavi, hajde son te vi. Qyshe don shoqnia, flaknet kalën shpia. Qyshe don shoqnia, flaknet kalën shpia. Këndon pa janë da, vazoj me se da. Këndon pa janë da, vazoj me zevda. Edhe kur shaque, o një doj me lue. Edhe kur shaque, o një doj me lue. Jala son të labi, jemi tu i këndue. Jala son të labi, jemi tu i këndue. A live kja? A live këtë orkestra? A live këta? Faleminderit. Poroj për atmosferë që e kemi në shtëpitë të juaja, kudo që jemi, e këto momente, po vazhdojmë të jemi bashkë me miqtë e mi, të cilët i kam tëftuar për ju sonte, por duhet një informacion. So, me datën 31 dhe me datën 1, unë për post me datën 1 që e kam një emision në Koha Vizion, një kafe me labim festive, unë do t'jem me datën 31 në Boleros New në Zvicër. Ju presim shqiptar, kudo që jeni në Zvicër, po edhe ma ta në kufinit të Zvicës mundën, i Gjermani, Francë, hajdeni edhe kalojnë vitin e ri që është duhet. Nuk ka ma mirë. Katrina Selimi, Duri Malaj, Donjeta Morina, Levino Trejgja, me datën 31 ju presim. Me datën 1, Teuta Selimi, Mentor Kurtishi, Merita Latifi, Taulant Bëralia. Kështu që dynat të bukura janë tek Boleros New në Zvicër. Ja, këto momente për është edhe reklamën e cila ka dalë. Jemi në pjesën tjetër, është tash pjesa e fundit, ku ashtë ma te për tash, apo respektohet, apo duhemi edhe gjatë 365 ditëve të vitit, apo vesh kërë kemi festa. Si doni, fillojnë. Po, okej. Sigurisht që vetë jeta është dhuratë prej Zotit, edhe dhurata cila ka një vlerë që është zakonshme, krahas të cilës ne duhet të jemi dhe të dhurohemi ndaj të tjerëve, sepse dashuria është reciproke. Dëshiroj të theksoj pavarësisht mentalitetit dhe ndikimit të kulturës së botës, njeriu pavarësisht
e sfidës së madhe në të cilën bota pretendon që ta ngre bindjen e njeriu në piedestalin më të lartë në mos ekzistencën e Zotit. Njeriu përsëri e ka kuptuar, sidomos pas kohës së Covidit, se nuk ka një jetë dhe nuk ka një referencë dhe një bindje dhe një besim ma shumë si sa Zoti i cili i jep dhe kujdeset në vazhdimësi për të. A ka dashuri dhe kujdes ndaj njëri tjetrit në ditët e tjera të vitit? Sigurisht që po. Pavarësisht një jetë tepër dinamike dhe një ritmi tepër të madh, që ankohemi gjithmonë me atë fjalën s'kam kohë, megjithatë, zakonisht kemi kohë, e kur e këqyrim kemi kohë ballë. Megjithatë, nëse dëshirojmë dhe duam të dhurojmë dhe të gjejmë kohën për njëri tjetrin, mund ta bëjmë dhe sigurisht që secili njeri në një farë momenti të jetës e kupton që dashuria më e madhe është kur i kushtojmë kohë njëri tjetrit dhe afërsinë e megjitha kujdesin, që është shumë e rëndësishëm për shokt, miq dhe dashamirët e megjitha dhe për familjarët. Jepni dashni sa më shumë. Unë po e vazhdoj. Jepni dashni, veç dashni jepni. Patjetër. Ku për dashni ka, edhe unë besoj që vetëm e ciku edhe do Marionit që jeta është shumë dinamike, vitet e fundit ka ndryshuar me të madhe ritmi i jetës, mirë po neve, kur është koha për ndim, për njëri tjetër, nëse ka dikush si në familje, si në shoqëri, atër i lejmë anash të gjitha. Ajo është dashuri, ajo është mbështetje. Unë mund të them lirisht që dashuria mes nesh nuk ka humbur. Mirë po, vetëm se është çështje e kohës, e ritmit të jetës, se për ndryshe ne si shqiptarët njihemi në një gjithë bota që jemi shumë dashur, shumë të afërt edhe i ndihmojmë shumë njëri tjetrit. Okay. Nuk po ndërhyj njëra, nuk jepi një mesazhat. Gjoni. Unë mendoj që dashni dashnia është halo këtu, po janë ftof paksenet se përmendojnë gjinja vimore në disa njësere shumë, ka shumë, nuk janë shumë interesant, për edhe më dhejnë se ju veç festat, se po në vinë festat e fund vitit, si kështë indit, e vitit rije, bajromi, e këto, bomi bashk, e të ofrojnë me njëj tjetërin. Po, do t'jemi ofër, unë me dojtë gjatë rrëth vitit, bukon, jo veç, sa të vinë festat për rrimë bashkë, si të shkojnë festat, ola, si po kam kohë, ola, si po më delë kohë, ha. Kanë kohë, kohë, gjithë mund du më gjithë kohë. Këta jashtë nuk kanë kohë. Nuk kanë kohë, por nuk kemi asë nekë të kohë. Se këta kanë me minuta me sekunda. Jo, na me dorës vëllat për punës, dojnë pim kafe. A vëllat pim kafe, po, që po vini? Për punës, po që, a e dhe po, na këta zguzëm i tire, këta guzëm i ratire. Unë me ndoj se kohën me gjithë mund për njërën e ofër, për mikëm, shokëm, vlavën, dëshamirën. Dhe besoj se kjo është të vërtetë. Mendoj se në shqiptarët e kemi një amanet prej të parëve dhe unë për veti personalisht jam rrit me ato amanetet e rilindasve tonë, ato edukatet që i kanë pasë shkëlqyesh me ata. Edhe faktikisht jam rrit me ato të parë, sidomos në malësi që jemi vend i vogël edhe është dashë me ruajtë edhe identitetin tonë kombëtar shumë edhe gjitha ato ai morali ynë bazohet të ai identiteti kombëtar. Ne për shkak si fëmi, na kanë mësu mos me bëjë gjana të këqija, sepse s'na takon se jemi shqiptarë mbi gjitha. Andaj biri Zotë edhe mësime shpirtnore, natyrisht që vinë prej klerikve tonë, pavarësisht a është prej kishës katolike, apo prej gjamis, por se me gjitha ta unë mendoj se gjitha ato mësime që na i kalon të parët tonë, dhe ato trashëgimit tona që i kemi mësu në për familje tona e rrethet tona, unë mendoj se me gjitha ta po respektojmë. Pavarësisht se për momentin mund të jemi një farë kohë tranzicioni edhe një farë po shprehem popullor që kështu lugu i gjithsejt edhe ka ndikim me hapat të shpejt edhe të mdhej bota jashtë me ndoshtë antrojët tona, po me gjitha ta në shqiptaret në edhim qka është dashnia, edhim qka respekti për njëri tjetrin edhe unë menoj se do të vazhdojt kjo pavarësisht gjithshkajt. Familja, edukata familjare mbi gjitha, edukata kombëtare, natyrisht edhe shpirtnore, edhe pos, ka dashni posio. Po e përmendi sa jam edhe këtë fest, edhe që është fest shumë e rëndësishme edhe për gjithë ne,
Po e përmendi që t'japim sa ma shumë dashni e mbi gjitha tekim dorë prej dhunës. Për shkak që po e kemi vrejtur që dhuna, kohën e fundit, periodën e fundit, në një vend si që është Kosova, është në rritje sipër. Duhemi, vedisohemi njëherë për gjithmonë. Sidomos, mos qojmë asë njëherë zo, apo dorë nda një gruaje. Sepse, mbi gjitha, jemi të barabartë në ditën e sotit, po i lypim, po i kërkojmë me qenë pjesë e bashkimit evropian, po luftojmë për me qenë pjesë e Evropës. Unë pata një knasit veçantë dhe një ndirë që pata këtu, po unë edu për si cili për juve dhe ka një urim, ka një mesaj për gjitha ta cilet faktikisht na kanë shiku këtë të djele mbrama bashkë me koha vizionin, bashkë me misionin një kafe mlabin, edhe pse diri sa faktik me ndoni edhe urimet e këto, zakonisht që shedon festa, edhe unë bashkarisht jom bo pjesë e juja, pjesë e festës juj, falimderit US Polos për shkak se e kam ka një dhurat, sepse pa dhurat a nuk është kohë një një të shpia. Okej, këtu një, 2, 3, 4, a janë 4, dhe po. Kjo është për ty, s'pari. Falimderit shumë, falimderit. E bukura e kësaj është për shkak se i shikoni, edhe pas taj dhe me tërë nëse keni probleme me numrat, lirisht mundin e me shkute në Albi Malte, ju e s'pallë edhe me bo ndrimi. Me bo ndrimi. Falimderit shumë. Dhe në Marian, cili është urimi jëtë? Labi edhe njerë falimderit që na keftu dhe ishim këtu së bashkut për të festu dhe bashkëndarë për voja tona. Atëherë, saj përket urimi tim, edhim që fjala me shruar, Jezu Krishti ka ardhur në botë për të shpëtuar njerëzimin. Dhe misioni ti ka qenë vërtet për të shpëtuar njerëzimin, për të larguar nga mëkati dhe nga vdekja. Pas festës së Pashkëve, festa Krishtlindjes pastaj është festa më e madhe për gjithë ne. Dhe uroj që paqja, harmonia, dashuria, e mbi gjitha besimi i fort, që njeriu sot është shumë i lëkundshëm dhe i paqëndrueshëm, ta mbërthen zemrën e njeriut e ta krijon ngrohtësinë dhe Jezusi Zot të banoj dhe të gjejnë përbujtje në zemrat e të gjithë njerëzve që e pranojnë. Dëshiroj ta përfundoj me një citat ku thot që sado që të ketë argumente, frika dhe dyshimi, jo kur mos humni shpresën. Shpresa për gjithë njerëzit për Zoti. Urime Krishtlindja dhe Vitiri. Faleminderit shumë për ftesën, një ambient shumë i bukur, një studio shumë e bukur, je një prezantues i mrekullueshëm, kompliment. Faleminderit shumë, faleminderit. Atëherë, urimi im për Krishtlindje, për të gjithë miqt, të gjithë ata që festojnë, urime Krishtlindjet, ju uroj shëndet, paqe, harmoni, të gjitha të mirat dhe gëzuar vitin e ri. Malsar? Faleminderit për ftesën, Labi, ishte kënaqësi e madhe me kënë mysafiri yti edhe me kënë bashkë me këta, bashkë biseduese miqë të mi të ndëruam. Urime kërshëndellat vitin e ri, me shumë dashni mbi gjitha, po një mesazh për shqiptarët, dueni njëri tjetrin, mos bani kurrë asnjë dallim më të vogël, na ka fal Zoti të tillë, krejt së bashku, shqiptarë, faleminderit. Dueni vlerat, mos largoheni kur nga rruga Emirfield edhe Komtare, gjitha ato nga rruga e Gjergj Kastriotës Këndërbeut, Adem Jasharit, Hasan Prishtinës, Zahir Pajazetit, Dejon Lullit e këtyne. Me ato tipare jom rritë unë edhe ju betona se ku do në Shqiptari që shkoj e ndijej vetin si në shpitame. Duhe një njëri tjetrin. Faleminderit, Marsar. John? Lave shumë faleminderit për te, për këtë mision shumë që lumë, i e pa zavendëzushëm. Unë i rëjtë gjithë shqiptarëve ku do që janë gjithat mirat, shqiptarët e besimit katolik jarori Krishtlindjen, vitin e ri, unë i dëshëroj që gjithë mund të jemi sa më të afër, sa më të dashtëm dhe të adumë njëri tjetërin pa kur farë hile. Gjithë mund, ju veç për festa, po dhe jashtë të festa, të jemi bashkë gjithë mund. Pa që të bekimin e Zotit, se cili prej juve, e knatësi e madhe dhe më thonë që ju pata, për e shërë e pava pakës më parë që edhe ndalje Azemi o Bogati bashkë më orkesëm e vetë për t'ja thonë këngës, edhe në diri sa Azemi, në fakt, është bashkë më orkesëm e ju i hapë një dhuratat, sepse duhet, është që duhet një hapë dhuratat, po unë para prakesh dhe më thonë diri Azem, sa jam me ty këtu, edhe sa jam bashkë me Pejen tash këtu momente, unë përdu një dashnit madhe, mi ajo familjes Kelmendi, Albin,
Faleminderit për emocionet, për dashnin që na keni jap në festivalin e RTS-s. Ni duar të kiti ekip prej Safit, një kafe me Labin. Do ta kesh një mbështetje të jashtëzakonshme për gjithë shqiptarve, kudo që janë, për shkak se do të mundohesh dhe ta prezantosh Shqipërinë edhe Kosovën në mënyrën më të mirë të mundshëm në festivalin e këngës në Eurosong. Kështu që na kim brapa neve, do të qëndrojmë bashkarisht bashkë me ty. Azem, kënga për ty. Qysha ka zanat Me te ze halata je edhe ajalan Se po vjen usja Po vjen dhëndri Po një mashalan Ej hajt shoqnia Qysha ka zanat Me te ze halata je edhe ajalan Se po vjen usja Po vjen dhëndri Po një mashalan Haide ta valzoi ma
e kufini Kosovës. Azem, faleminderit orkestrë e mrekullueshme. Po këto momente un po i them shikuesve të emisionit Një Kafe me Labin, gjithë atyre të cilët fakt janë tregull, se tani këto momente në Facebook, në Instagram të Një Kafe me Labin, deni një fotografi e emisionit Një Kafe me Labin me logon e emisionit Një Kafe me Labin gëzuar festat e fund vitit apo gëzuar 2023-ën dhe shkrimi është poshtë. Shkruani emnin e personazhit të vitit që ju e mendoni. Qoftë politikës, qoftë kulturës, qoftë sportit, apo edhe shëndetësisë, apo të arsimit. Ju jeni ata cilët fakt doni me pas dikën personazh të vitit, edhe pse jo, mos më mundu ndoshta që me bo përzgjedhjen bashk, po kisha dash që në fakt ju me qenë një numër ndoshta për ndonjë emër që ja vlen për me qenë tamam personazhi i vitit. Unë edhe njëherë po i them faleminderit, faleminderit këtyre të cilët i pata. Vazhdoni me qenë bashkë me Koha Visionin sepse më njëherë pas pak do ta kem Frances Froka i cili ka bërë gjithkohës foto, duke mos haruar sonte është edhe tavolina tek Hilton restorani ku atje është Cimi Gita edhe për ndryshe treshja e Glam Radios që ju shoqëron pas dite në Koha Vizion. Edhe ata kanë festa atje, edhe ata festojnë dhe është diçka e bukur që vjen për shikuesit e emisionit Një Kafe me Labin. Duke mos haruar sepse kthehemi edhe pjesën e fundit bashkë me Azemin, bashkë me orkestrën e tij të mrekullueshme. Po, unë kisha dashur një falënderim sepse e di që na kanë telefonuar dhe kanë thonë për me shku për me realizu, po
e pamundshme ka qenë me realizu edhe kishën e Pietrëshani, sepse zakonisht është shpallë si kisha më e bukur, po mos me haru sepse është edhe kisha tjetër e Vishtazhinit që është e mrekullueshme, e dekorume, po nuk e di me teki me Vishtazhinin, nuk e kom me Pietrëshanin, se zakonisht shoqnin më të madhe i kom qaqat pjesa tona. Po një prej asaj pjesë, për këtë arsye një gjë. Kështu që faleminderit edhe njëherë, urima e festa, shkojmë me marketing, faleminderit për post pavinit aromës që na jep, ju e spollët që është sonte bashkë me mu për këto dhuratat mrekullueshme, faleminderit shumë në Albi Mall, mundeni me gjithë. Tiara Grilli Steakhouse-i në Zvicër, e cilë është pjesë e imja, e duke më sharuar doj. Faleminderit shumë, pastrim Paul McLean, që pastron studion e emisionit Një Kafe Me Ljubin për mrekulli. Jam e fat të cilët juve ju kam, ashtë ma te për shikuesve të shumë të cilët janë pjesë e emisionit Një Kafe Me Ljubin. Qëndroni me neve pas marketingut, për sëri jemi bashkë me festë.